Mirë, të nderuar teleshikues, jemi rikthyer sërish pra në pjesën e dytë për t'u ndalur tashmë tek politika në vendin tonë. Egon Erion Veliaj ka kundërshtuar në Gjykatën Kushtetuese vendimin për shkarkimin e tij nga detyra pra e kryebashkiakut të Tiranës, i marrë ky pra nga Këshilli i Ministrave më datën 25 shtator. Duket tashmë sikur ka nisur një hakmarrje, pra vendimin që u mor për shkarkimin e tij dhe nga ana tjetër veprimi i fundit i Erion Veliajt. Pra po më pyet nëse është hakmarrje. Si e sheh ti pra, mund të jetë një përplasje mes të dyve apo vërtet ka nisur ajo hakmarrje që po mendoj? Jo, nuk mendoj. Të paktën deri tani. Ndoshta më vonë pritet për t'u parë, por deri tani që flasim nuk mendoj që hapat procedural që zoti Veliaj ka ndërmarrë përkthehen në përplasje politike me zotin Rama. E kundërta do të bënte çudi të gjithëve nëse zoti Veliaj nuk do të ankimonte në Kushtetuese vendimin për shkarkimin e tij. Pse them? Sepse është rrjedhë e natyrshme e mënyrës se si gjëra kanë shkuar deri tani, pra ankesa e vazhdueshme e zotit Veliaj për mënyrën se si po mbahej në qeli. Kërkesa e tij për të marrë pjesë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak kur u propozua shkarkimi i tij dhe tani vendimi i gjykat i tij për i avokatëve të tij për ta ankimuar në Gjykatën Kushtetuese është rrjedhojë e natyrshme e të gjithë këtij rrugëtimi që Veliaj kundërshton mënyrën procesin e drejtësisë ndaj tij. Nëse ai nuk do ta kishte ndërmarrë këtë hap, Pra për momentin mbetet thjesht një çështje ligjore po thua. Ajo sigurisht që është çështje politike në thelb, nuk është çështje ligjore, por po them, është në vijimësinë e natyrshme të asaj që zoti Veliaj ka bërë deri në këtë moment. Se çfarë do të ndodhë më vonë, pritet për t'u parë. Mirë, po nga ana tjetër e dimë tashmë që Tirana pra mbetet bastioni më i madh elektoral në vend, ndaj çdo pezullim apo nga ana tjetër edhe ndryshim në drejtimin e bashkisë ndikon, po them, drejtpërdrejt në llogaritjet e Partisë Socialiste. Në fakt, nëse do të ketë një luftë politike, është pikërisht ajo nga ana e zotit Rama. Pse e them këtë? Ankimimi në Gjykatën Kushtetuese ka pezulluar procesin e mundshëm të shpalljes së vakancës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zotin Veliaj dhe pastaj shpalljen e me dekret nga ana e Presidentit të Republikës të zgjedhjeve të parakohshme. Pra e ka bllokuar këtë proces, sepse duhet pritur, po themi, vendimi i Gjykatës Kushtetuese. Por komentatorët politikë thonë që zoti Rama mund të mos e presë, po themi, Gjykatën Kushtetuese. Mund të ndodhë që sot, nesër ose ditët tani afër ta çojë për vakancë, po themi, dhe Presidenti i Republikës të nxjerrë dekretin dhe të shpallë zgjedhjet e parakohshme, duke përfshirë këtu edhe Tiranën. Kjo në fakt do të ishte një, si thua, nisje e një lufte politike. Nëse deri tani kemi vetëm hapa procedural, po themi, mund të niste përplasjen e vërtetë politike. Shpesh e politikanët arrijnë të kthejnë pra sfidat të mëdha ligjore apo hetimore në instrumente, po e quaj për të forcuar kështu dhe imazhin e tyre pra politik sigurisht. Si ndikon, Egon, ky pezullim? A mund ta shndërrojë Veliaj këtë betejë ligjore në një kapital politik për veten e tij? Jemi ende herët për të folur për kapitalin politik që zoti Veliaj mund të përfitojë nga e gjitha kjo që po i ndodh. Sigurisht që ai është përpjekur që në opinionin publik të patjetër të hedhi tezat për ndjekje, po them politike, për persekutim të padrejtë, për mbajtje pa asnjë akuzë në qeli. Megjithatë, zoti Veliaj deri tani është shprehur madje dhe në reagimin e 15 shtatorit, mos gaboj, a 17 shtatorit, se nuk po më kujtohen data tani kur ishte kjo çështje që këshilltarët bashkiak duhet të mblidhin firmat për ta propozuar shkarkimin e tij në Këshillin Bashkiak, ai sërish tha që këtë gjë nuk po ma bën as Partia Socialiste, pra mbajtjen në qeli, as Partia Socialiste dhe as kryetari i saj Edi Rama. Pra ai vijon të jetë, po të themi kështu, politikisht nën çadrën e socialistëve. Se çfarë do të thotë kjo grumbullim i kapitalit politik, nëse ne po kuptojmë pra atë që pyete ti në fillim, pra nëse ky po i del kundër politikisht Edi Ramës, nëse po krijon fraksion brenda Partisë Socialiste përmes këtij veprimi, nëse në një të ardhme do të shkëputet, po themi, nga Partia Socialiste me kapitalin politik që mbledh gjatë kësaj kohe, unë nuk e shoh ende në këtë moment që flasim tani se çfarë parashikojmë të ndodhë, mbase të gjithë, të gjithë e kuptojmë, por nuk mund ta them dot. E qartë, mirë të rikthehemi tek vendimi i Veliajt. Çfarë ndodh? Cilat mund të jenë skenarët? Pra nëse Veliaj, nëse Gjykata Kushtetuese e rrëzon ose e pranon ankimimin e tij? Nëse, domethënë, Pra, për momentin po hamendësojmë. Shiko, unë mendoj këtë gjë që edhe e kam thënë dhe herën tjetër kur kemi diskutuar. Ky është një proces politik, po them, kryekëput politik, nga ana e Zotit Rama dhe e Partisë Socialiste. Ky është një proces që do ta çojë deri në fund zgjedhjen e një titullari të ri të Bashkisë së Tiranës, e ankimon zoti Veliaj në gjykatë, pra ai tashmë e ka e ka ankimuar, e po themi e fiton zoti Veliaj apo nuk e fiton zoti Veliaj këtë gjë në gjykatën kushtetuese. Pra zoti Veliaj është në një proces ligjor, në një proces me drejtësinë, do duhet t'i shkojë deri në fund këtij procesi me drejtësinë dhe për momentin unë këtë shoh rrugën e vetme të zotit Veliaj. Nga ana tjetër thashë që rrugën e vetme të Bashkisë së Tiranës unë shoh atë që do të ketë një kryetar apo një kryetare të re në këtë institucion. E qartë. Nga ana tjetër, Egon, pritet që ky proces vërtet të ndikojë dhe mbi rivalitetin e brendshëm në Partinë Socialiste? Rivalitetin e brendshëm, po, shiko, unë mendoj që Partia Socialiste që prej ardhjes në pushtet në vitin 2013 ka patur shumë rivalitete të brendshme të cilat Fatkeqësisht për drejtësinë shqiptare janë konsumuar mhm. në drejtësinë shqiptare, po themi. Kujtojmë këtu rivalitetin mes zotit Veliaj dhe zotit Tahiri. Për ta sjellë deri në momentet që ne flasim rivalitetin midis zonjës Balluku dhe zotit Veliaj. Po çuditërisht kur ka pas rivalitete të kësaj natyre, ka ndërhyrë drejtësia, gjë që ngre shumë pikëpyetje. Në fakt, për bashkëpunimin midis politikës dhe drejtësisë, po jo në mënyrën se si ne do donim që të të, të funksiononte ky ky bashkëpunim. Kështu që për momentin në Partinë Socialiste nuk ka një tjetër rivalitet ë ë po them aq të rëndësishëm sa ky i fundit i cili po konsumohet edhe përmes drejtësisë. Mhm. E qartë, mirë, nga ana tjetër, ashtu si e the dhe ti në fillim, pra kemi kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotin mm Gazmend Bardhi, i cili ka renditur një sërë akuzash të rënda ndaj zëvendës kryeministres Belinda Balluku, duke e cilësuar atë pra si një simbol të korrupsionit në qeveri. Sa efektive i sheh këto akuza Egon ndaj Ballukut? Po, me thënë të drejtën, në qoftë se këto akuza nuk shoqërohen edhe me, me fakte të provuara apo me denoncime konkrete, këto ngelen në kuadrin e retorikës politike, ti je hajdut, ti ke mhm. vjedhur, ti ke bërë këtë, ti ke bërë atë. Pra, është ajo retorika e zakonshme që ne e dimë që prej që kur kemi nisur këtë zanat në media. Ë konkretisht bëhet fjalë për pra zoti Bardhi me sa unë kam kuptuar ka bërë një kërkesë për gjendjen e një çështje të cilën ai më duket e ka denoncuar në mhm. prokurorinë e posaçme dhe i ka ardhur sipas zotit Bardhi gjithmonë, ë, i ka ardhur një përgjigje ku kjo çështje i është thënë që është ende në hetim. Por ne nuk kemi një përgjigje nga, nuk kemi një reagim zyrtar nga prokuroria e posaçme. Pra, kemi vetëm atë që thotë zoti Bardhi, dokumentin që ka nxjerrë zoti Bardhi, nuk është se kemi një reagim nga prokuroria e posaçme vetë. Bëhet fjalë për impiantin voltaik tek diga e Zadejës rreth 8 milion euro, pra për të cilën ai ka kallëzuar zonjën zonjën Balluku. Tani, ki parasysh që sapo ka nisur sezoni i ri politik, ki parasysh që edhe për shkak të asaj seancës së parë të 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 votëbesimit që të dytë më saktë, të votëbesimit qeverisë, tensionet kanë nisur mjaft të larta që në fillim të legjislaturës, kështu që këto janë gjëra të pritshme. E qartë, mirë, e mbyllim këtu bisedën së bashku, ndjekim insertin e më pas rikthehemi. Erion Veliaj e ka kundërshtuar në Gjykatën Kushtetuese vendimin për shkarkimin e tij nga detyra e kryebashkiakut të Tiranës, i marrë nga Këshilli i Ministrave më 25 shtator. Ankimi i tij pezullon automatikisht firmën e kryeministrit Edi Rama për shkarkimin e tij, si dhe bllokon mundësinë e zgjedhjeve të parakohshme për Bashkinë e Tiranës, deri kur gjykata të dalë me një vendim. Shqyrtimi i një kërkese të tillë pritet të zgjasë disa muaj, duke penguar planet e PS për mbajtjen e zgjedhjeve sa më shpejt. Veliaj thotë se vendimi është i paligjshëm dhe antikushtetues. Ai argumenton se neni 62, të cilit iu referua në propozimin për shkarkimin me argumentimin se nuk është paraqitur prej tre muajsh në detyrë, nuk mund të zëvendësojë nenin 115 të Kushtetutës, i cili përcakton se shkarkimi nga Këshilli i Ministrave bëhet vetëm për shkelje të rënda të Kushtetutës ose të ligjeve. Veliaj thekson se shkarkimi mund të merrej vetëm kur të kishte një vendim të formës së prerë, pasi atëherë mund të cilësohej si një shkelje e rëndë e ligjit apo Kushtetutës. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për të diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera, kemi të ftuar zotin Arjan Galdini. Zoti Galdini, ju përshëndesim. Përshëndetje, mirë se na erdhe. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Zoti Galdini. Përshëndetje Egon, përshëndetje. Për ta nisur me insertin që sapo dëgjuam së bashku dhe me vendimin e fundit pra të zotit Erion Veliaj, si e shihni tashmë? A mund të ketë nisur vërtet hakmarrja midis kryeministrit shqiptar Edi Ramës dhe nga ana tjetër Erion Veliajt? Shiko, unë kam një tezë që ndoshta do dallojë nga ato që keni dëgjuar në tregun mediatik shqiptar. Unë nuk besoj se ka një konflikt mes Ramës dhe Veliajt. Unë mendoj që ka një marrëveshje për të menaxhuar një situatë që është lose-lose dhe për të rikuperuar gjithçka që është e mundshme nga kjo situatë. Besoj që e gjithë strategjia ka disa fraksione, të paktën sipas këndvështrimit tim, ka atë që quhet pjesa e betejës juridike për të ndihmuar dhe për të lehtësuar Veliajn, por është edhe pjesa politike pikësëpari për të mbajtur gjallë dritën politike të Veliajt.